Raportaj të sjellur nga Beatrisa. Ky fshat Maloro Kodrenor, i shtrirë në verilindje të Dragashit, filloi të popullohet që nga shekulli 12. Fshati Shajne, që nga periudha e mesjetës, gërthe në vetë një histori dhe zhvillim të hofshëm. Fshati Shajne, që të thot Shahin në gjuhën persishte, është Shqiponja. Do më thonë, për fjallës Shahin, gjuhës është marë Fshati Shajne. Fshati Shajne ndodhët në afërsi të qendrës e Dragashit, do më thonë në periferi të qendrës. Dhe fshati në kohën mesjetare ka qenë një ndër fshatat më të mëdha në këtë teritori. Qyteta e Dragashit në atë kohë nuk ka ekzistuar. Vetëm kanë ekzistuar disa, si më thonë, koliba, ku në ato kolibat kanë fjet ata bari që i kanë gjujt delet. Se në adim njërzit tu janë marë gjithni me blektori. Në mesjet ka qenë në kohën e Turqis, do më thanë kanë qenë begleret. Edhe nga fshati Shajne ka qenë, si pas gojdhanave, një far begu që ka pasim një vejs begu. E, vejs begu ka qenë beg për teritorin gati të gjithë teritorin e Opojës. Tu filluar prej Zapluzës e deri këtu në Shajne, edhe andaj në teritorin e Gorës deri në fshatin Reselic. Vejzbegi, qendra ka qenë e ti, do më thanë, shtëpia ti ka qenë në fshatin Shajnë. Mirë po, aj dimnit, ose si pas aty në gojdhanave, ka pas shumë bakti. Baktit e kanë rrujt në këtë fushën e Dragashit, thona, na. Vejzbegi, pre kodës e fshatit atje, ka dalë edhe mishiqua. Në nxjes barit e hënqua mishua gjatë. Në kohën e pushtimit Osman, banorët e fshatit i takonin dy besimeve fetare, ndërsa kushtet ekonomike dikua në levizjen masive të populatës. Ka qenë, do më thanë, me banu me populatë fejës kishtere, fejën katolike, kam pas edhe une për veti e kam ledzue një regjistim të parë të tushve ku kanë artu në fshatin Shajne, ku ata kanë qenë diku afer 20 shtëpi qenë të kanë qenë atër të që i kanë regjistrua ushtria turke ose ata tushve që kanë artë së parin fshatin Shajne. Gjatë shekujve, fshati Shajnë thash ka pas edhe njerës që kanë artin përpullue edhe njerës që kanë shkue. Zakonisht, gjatë luftave. Tu filluat prej luftave balkanike, luftave parë botnore, deri në luftën e dytë botnore. Të na, toka ka qenë shumë e dobet. Edhe njerëzit, populata, nuk ka mujtë me sigurue ushqimin për një motë, me siguru ushqimin për familje. Pra ndaj, disa e në shpëngull, disa që apo thamë janë këtuje. Fshatit ka veç popullësi muslimane dhe kjo popullësi, du me thanë, tash është edhe gjendja diçka shumë edhe ma vështirë, u mendoj, vitet e fundit ka shumë migrim të popullatës. Gati 2/3 të fshatet jenë të boshatisura.
fshati ka afër 400 shtëpi. Përgjithsi, po është një e mirë që grybecit nga ky fshat që janë jashtë në diaspor, nuk e harrojnë fshatin. Ata vin edhe ndërtojnë shtëpia në fshat. Edhe pse vin vetëm 20 ditë në vit, ata kanë ndërtojnë shtëpia të mira, i ndihmojnë fshatit në aksionet e ndryshme. Shajne njihet për legjendat e saj të treguara nga të parët e fshatit. Në fshatin ton nuk një dhe një objekt arkeologjik që blen nuk e kemi zbuluar. Mirë po, jenë do godhana që e kemi na një varë në afer borezave të fshatit tu që i thona nësi tyrbe. E legjenda thotë se aty është vorosur një luftetar i cili a ka luftuar për tushit atër, a ka luftuar të shka veç ka qenë vorë i tijasht. Që e tjetër nuk ka, jenë disa tuma a për vorezave aty. Mirë po, a jenë tuma i lire që ju kanë thënë për para, apo jo, nuk e kemi zbuluar. Mirë po, ato tumat edhe sot e kësaj dite egzistojnë aty. Si monument, egziston xhamia e ndërtuar për herë të parë në vitin 1413. E ata pak fëmijë që kanë mbetur në fshat, mësimet i vijojnë në shkollën aty pranë. Xhamia e fshatit, do më thonë, është, ka qenë shumë e vjetër. E, diku, vite 1700, që ashtu, diku, ndërtuar ajo xhamia e parë, adin. E tash, në atë vendin, e kemi renovua xhamin, kemi ndërtuar xhami tjetër. Pas luftës tash, edhe atë xhamin e kemi renovuar. Në aty e kemi ndërtuar një xhami tre. Prej para luftës, dytë botënore, ka qenë shkolla, ku baba jem edhe shumë të tjerë kanë mësuar gjuhën serbe, deri në klasën e katërt. Edhe gjatë luftës, atëre, me sundimin e Italisë, jenë hapë edhe shkolla Shqipe. Në këtë fshat bashkë ka qenë mësusi prej Shqipnisë që i ka mësue fëmijët e fshatit. Ka qenë numër mjaft i madh i nxënësave prej atëherë edhe deri vonë, do më thanë. Mirë po, tash njërë drastike ka ra numri i nxënësave. Atëherë në shkollë, do më thanë, tash kemi çdo klasë, për klasë 4, ku kemi qenë na, ose minimum një klasë i ka pas 25 dhe 30 nxënës. Kurse tash 4, 5, 6 nxënës e ka një klasë. Sidomos mas luftës e të knejnë të më thanë, shumë ka një dalimi ma. Banorët e mbetur, si burim për jetë, tashmë kanë blegtorin. Pas luftës e dytë botënore, do më thanë, popullata e treva, e treves e dragashtën, përgjësi, kanë qenë njërët grybetqarë. Zakonisht, ata në grybet kanë qenë në qytetet e ish Jugoslavisë, tu fillu prej Beogradit edhe në disa qytete tjera. Tu këto lip ka fshatën e gojës. E, në fshati, në ditët e para, mas luftës dytë botënore, ka diçka që i ka mundu e fshatare tu, ka qenë edhe... Ka qenë që kanë kërkuar për shembull, milicia atëhere kanë kërkuar edhe armë edhe aso fishatarë. Shumica për tyne atëhere janë shpëngur, si kur gjithë shqiptarët në Jugoslavi edhe në Kosovë, shumica atyne janë shpëngur edhe për Turqi. Në Turqi, nga ky fshat, janë afer 30 familje, që tash i dimna. Banorët që janë këtu, ma shumë kanë metë veç pleqët. Na pleqët që jemi pensionerë edhe për shemë të ata populata që është e punësume
në organet administrate në komun, ose kanë do një lokal në Dragash, ose në fshat këtu në, e, se s'ka me shumë, s'ka me shumë të ri, zodit po ikin.